Për sa I përket variantit Delta, siç thash, dyshimi I arsyeshëm është tashmë konfirmuar dhe në njësinë e survejancës laboratorike të smundjeve emergjente virale, ne kemi përdorur kitet dhe reagent avangard në linjë me kërkesat e CDC-së dhe për të cilat kemi qenë vazhdimisht të furnizuar, të cilat kanë qenë një mbështetje për të dyshuar raste të cilat nga pikpamja klinike dhe epidemiologjike kanë bërë sens. Ky është një proces I cili është pjesë e punës së Institutit të Shëndetit Publik, Departamentit Smundjeve Infektive, njësisë së smundjeve emergjente virale, surveancës laboratorike. Në Charité u dërguan 21 mostra klinike nazale dhe faringeale, të cilat kanë rezultuar pozitiv me metodën e real-time PCR. Këto janë mostra të cilat ne jemi si të thuash vënë më njanë për periudhën 1 qershor deri në 12 korrik, kur kemi filluar të shikojmë edhe sinjalet e pazakonshme. Është pa diskutim mbase më tepër ka më tepër detaje teknike, po unë nuk do ndalesha në to, do thosha që e rëndësishme është që në këto mostra ne I kemi gjetur në një përhapje në qytete si Tirana, Elbasani, Shkodra, Lezhë, Kavaja, Gjirokastra, Korça, Peqini, Mati dhe Vlora, me numrat vegjël natyrisht, por gjithsesi këto janë mostrat për cilat kemi marrë përgjigje. E rëndësishme është që të kuptojmë që të gjithë kjo përpjekje ka një vlerë të veçantë për atë çka e kemi sjellë në vëmendje në mënyrë të përsëritur, që është vaksinimi masiv I shoqëruar me masa të cilat janë në fuqi, por kërkojmë me përulësi nga qytetarët të zbatojnë, sepse të gjithë rekomandimet e autoriteteve ndërkombëtare, të cilat drejtohen dhe monitorojnë ecurinë e pandemisë në vendet caktuara, kanë kryefjalë të bisedës së tyre. Vaksinim, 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 kjo e bashkërënduar dhe me masat. Është një mundësi e shtuar këj komunikim publik sot, për të kujtuar se nuk kemi përfunduar me pandemin e COVID-19, dhe ajo qka është më rëndësishme, është që nëse për një moment të caktuar harruam që jemi në këtë situatë, qarkullimi I këti varianti, tregon që ne nuk e kemi përfunduar këtë detyrë, prandaj na duhet spari të gjitha rastet të cilat kanë problematika të ngjashme me infeksionin e COVID-19-s, personat të karantinohen dhe për shenjat dhe simptomat e tyre të drejtohen mjekut të familjes. Së dyti të gjitha ato rastet të cilat kanë nevojë për një ndihmë të shpejtë dhe të specializuar mjekësore, sepse jeta vjet në rrezik, të telefonojnë në numërin unik të urgjencës 127, të mos harrojnë që mbajtja e distancës, vendosja e maskës në ambientet të mbyllura, respektimi I orareve të përcaktuara, higjiena janë dhe mbeten kryefjalë, sepse në fund të ditës, ashtu siç edhe përmendëm më parë, së bashku me vaksinimin mund ta çojmë përpara. Do të thosha që ky proces të cilin ne e kemi kryer tashmë për partinë e parë të mostrave, vion, ne jemi të mbështetur edhe nga CDC-ja për të quar në mënyrë të përsëritur mostra, sepse kjo është dhe një mënyrë për të monitoruar këtë lloj situate. Nga anë tjetër, të mos harojmë që një rol shumë të rëndësishëm në të gjithë këtë proces luajnë qytetarët dhe ajo që unë do të kërkoja të tishte që në fund të ditës ju lutem të mos anëshkaloni këshillat e autoriteteve shëndetësore dhe nga ana tjetër të vaksinimin, nëse keni kryer dozën e parë, mbajni kalendarin, kryeni edhe dozën e dytë. Diskutimet për vlerën e personave e vaksinimit në ecurinë e smundjes së COVID-19-s, I kemi sqaruar, do vijojmë të sqarojmë për publikun, por një gjë stohet të harrojmë. Personat me dy doza vaksine
kanë shans minimal për të bërë gjëra drastike në shëndetin e tyre për sa i takon COVID-19. Faleminderit.